cilin do konsiderohe si një ndër momentet më të bukura të karierës tënde, por edhe një ndër momentet më të vështira që të është dashur të marrësh një vendim të vështirë dhe që nuk ka qenë ndoshta dhe aq i mirë? Unë besoj që gjithkush po t'i rikthehet të kaluarës vetë gjen gjëra shumë të mira, ashtu siç gjen edhe gjëra që t'i bënte ndryshe. Por mendoj që besoj që kam dhënë edhe herë tjetër këtë përgjigje. Mendoj që pozicioni që më ka ndëtur mirë dhe që e kam dashur shumë ka qenë pozicioni në kryetare së Bashkisë Tiranës. Për një fakt shumë të thjesht, ose për dy arsye të thjeshta. E para, unë jam një grua e lindur dhe e rritur në Tiranë. E prindit e mi gjithashtu, pra mund ta konsideroj veten mbas 104 vjetës që jam në Tiranë, tironse. Edhe ndërkohë që edhe kam bërë gjëra për qytetin tim, nuk kanë pasur fare të bëjnë me politikën, nuk kanë pasur fare të bëjnë me çfarë mendoja unë që do të ishte karriera ime më vonë, sepse atë kohë kam menduar që do bëj këtë gjën për Tiranën dhe do vazhdoj të bëj gjëra që dija të bëja më mirë, që ishte profesioni im. Ndërsa, po, unë kam pasur periudha të vështira gjatë kohës që kam qenë ministri i mbrojtjes, për arsye evident, pozicioni është sa i rëndësishëm, aq edhe me përgjegjësi. Edhe një moment vështir kam kaluar kur janë aksidentuar dy pilotët e forcave të armatosur dhe forcës aerore. Ka qenë një moment shumë i vështir, një dhimbje shumë e madhe, sepse jo vetëm si eveniment human, por ata pilotët i kam njohur të dy vetë, edhe ka qenë një nga momenti që nuk do ta kisha dashur ta përjetoja. Unë kam qenë njeriu i parë që i kam njoftuar familjet e tyre për çfarë kishte ndodhur, pra ka qenë një ngarkesë shumë e madhe emocionale, së cilës nuk do të kisha dashur të rikthehesha dhe një ngjarje që nuk do të kisha dashur kurrë që të ndodhte, dhe unë isha një ndër protagonistëve.